më shumë se 100 gola dhe 4 trofe në 11 sezone futbolistik. Ky është Gjevahir Sukaj. Talenti shkodran e nisi karrierën në moshën 16 vjeçare me ekipin e Elbasanit, ku edhe u shpall kampioni Shqipërisë. Pas vitit të lavdishëm, rikthehet në Shkodër për t'u aktivizuar në radhët e Vllaznisë, ku ishte një nga lojtarët më të mirë. Gjevahir Sukaj është golashënuesi më i mirë i ekipit verjor në Kupat e Europës. Largohet drejt Turqisë, por vjen sërish në Shkodër për të qëndruar një sezon. Pas këtij, nis aventurën në Egjipt, ku arrin të shpallet kampion me ekipin Al Ismailia. Me gjithë lëvizjet në Shqipëri, Kroaci, Turqi dhe Egjipt, ai prej 4 sezonesh është vendosur në Iran dhe luan për ekipin e njohur Sepahan. Përveç fitores e kampionatit dhe kupës në Republikën Islamike, ai ka arritur të shpallet edhe lojtari i huaj më i mirë në vitin 2013. Gjevahir Sukaj në moshën 17 vjeçare është bërë pjesë e ekipit kombëtar të Shqipërisë.